Je shumë karizmatik. Shakatë e tua nuk munguan asnjë moment gjatë gjithë kohës. Shumë nga ne janë falenderues, por gjithsesi paç fat. Shumë faleminderit. Fun fact. Do të doja të jem fucking humble. Be fucking humble. Më kanë ngelur vetëm tre emra. Bernard. Blerta të la amanet. Të fitoje loja. Mm. Por ti fitove Blertën. Si çdo ditë. Se mos e kam fitu sot, e kam fitu ta. Si muhabeti. Ti ke futur, ti ke futur gjithsej 16 topa. Dhe bravo. Bravo Jesse! Një sekond. Një sekond, në mund 17 apo 16? 16. Okej, okej. Me hileve! S'ka gjë sot, se nuk më. Ndoshta vitin tjetër. Toki do ta marrë. Bernard. Shumë faleminderit për çdo gjë. Ju lutem, Flori dhe Jesse të ulen te kolltuku në fillim. Ju të dy jeni gjysëm finalistët që kanë mbetur.